Përshëndetje të dashur nxënës. Nga lënda gjuhëshqipe për klasën e 6, sot do të mësojmë njësinë lakimi i përemrave pronor. Rezultatet e të nxënit për orë mësimore tregon se ç'është përemri pronor, dallon llojet e përemrave pronor, lakon përemrat pronor. Fjalët kyç, përemër, përemër pronor. Burimet, gjuhëshqipe 6, faqe 75, gjuhëshqipe 8, bari Beci. Lakimi i përemra pronor. Përemër pronor është ai lloj përemri që tregon se sendi i dhën i përket një vete të caktuar. Për shembull, oborri im, vajza ime, qëndrimi yt, shoku i ti, mësuesi ynë, e tjerë. Përemrat pronor përdoren më vete dhe si përcaktues të emrit. Për shembull, vllai im është më i madh se i yti. Si përcaktues se emri, vllai im, ndërsa për emri yti përdoren më vete. Mësuesi ynë erdhi. Këto e kemi për emrin ynë, mësuesi ynë. Fjalin juaj ende nuk ishte ardhur. Për emri pronor është juaj. Për emrat pronor, kur përdoren më vete, marrin baresën i dhe a. Vete e parë, imi, imja, yni, jona. Vete e dytë, yti, jotja, juaje, juaja. Veta e tretë, i tije, e tija, i saje, e saja, i tyre, e tyrja. Në shumës, marrin baresën të, të, dhe disa edhe nyjen e përparme të. Veta e parë, të mitë, të mijat, tanët, tanat. Veta e dytë, të tutë, të tuat, tuajt, tuajat. Dhe veta e tretë, të titë, të tijat, të sajt, të sajat, të tyret, të tyret. Përdoren zakonisht pas emrit që përcaktojnë. Për shembull, djali im, vajza ime, shoqja jote, adheu ynë, shkolla jonë, shokët e mi, fëmijët e tyre, e tjerë. Pra, përdoren zakonisht pas emrit që përcaktojnë. Emri është djali, im është për emri. Vajza është emri, ime është për emri. E kështu me radhë. Kur përcaktojnë emra fare fisnie, mund të përdoren edhe para këtyre emrave. Im bir, ime bi, yt bir, jot bi, e tjerë. Për emrat pronor kanë kategoritë gramatikore të vetës, të gjinisë, të numrit dhe të rasës. Për emrat pronor kanë dy lakime të veçanta, kur përdoren më vete dhe kur përdoren si përcaktues të emrit. Për emrat pronor kur përdoren më vete. Veta e parë, emrore imi, gjinore i etimit, dhanore timit, kallëzore timin dhe rrjedhore timit. Veta e parë për emri imja, emrore imja, gjinore i esimës, dhanore simes, kallëzore timen dhe rrjedhore simes. Për emrat e vetës së dytë, për emrat yti dhe jotja, emrore yti, gjinore i etëndit, dhanore, tëndit,
kallëzore, tëndin dhe rjedhore prej tëndit, ose tëndit. Emrore për emri Jotja, gjinore Jesatës, dhanore Satës, kallëzore tënden dhe rjedhore Satës. Veta e tretë për emri Itije, emrore Itije, gjinore Ijet të Tijet, dhanore të Tijet, kallëzore të Tijen dhe rjedhore të Tijet. Për emri Etija, emrore Etija, gjinore Ijet së Tijes, dhanore së Tijes, kallëzore të Tijen, rjedhore së Tijes. Për emri Isaje, emrore Isaje, gjinore Ijet të Sajet, dhanore të Sajet, kallëzore të Sajen, rjedhore të Sajet. Për emri Esaja, emrore Esaja, gjinore Ijet të Sajes, dhanore të Sajes, kallëzore të Sajen dhe rasa rjedhore të Sajes. Për emrat pronor kur përdoren si përcaktues të emrit, veta e parë njëjs, gjinia mashkullore, djali im, djali ynë, gjinia femërore, vajza ime, vajza jonë. Veta e parë numri shëms, djemët e mi, djemët tanë, është gjinia mashkullore pra, dhe gjinia femërore, vajzat e mia, vajzat tona. Veta e dytë njëjs, gjinia mashkullore, djali ytë, djali juaj, gjinia femërore, vajza jote, vajza juaj. Veta e dytë shëms, gjinia mashkullore, djemët e tu, djemët tuaj, gjinia femërore, vajzat e tua, vajzat tuaja. Lakimi për emrit pronor me emra farefisnie. Veta e parë numri njëjs, gjinia mashkullore, emërore, im vla, gjinore, i tim vlaj, dhanore, tim vlaj, kallëzore, tim vla, rjedhore, tim vlaj. Gjinia femërore, ime motër, emërore, ime motër, gjinore, i si me motre, dhanore, si me motre, kallëzore, ti me motër, dhe rjedhore, si me motre. Veta e dytë, numri njëjs, gjinia mashkullore, emrore, ytë vla, gjinore, i tëtë vlaj, dhanore, tëtë vlaj, kallëzore, tëtë vla, rjedhore, tëtë vlaj. Gjinia femërore, jotë motër, emrore, gjinore i satë motre, dhanore, satë motre, kallëzore, tëtë motër, rasa rjedhore, satë motre. Shikoni të dashur nxënës në ekran, gjenë si ka bërë gabime në përdorimin e përemrave pronor. Nga ju kërkohet të korrigjoni gabimet e gjencit. Në fjalin e parë, skuadra jonë fitoj, tuaja nuk e di sa ka dalë. Fjalia e dytë, ai ju përgjigj me njëherë pyetjes time. Pra, keni me përmirëso për emrat pronorë. Gjenceve që ka gabun përdorimin e këtyre për emrat, nga jo kërkohet të përmirësoni ata. Fjalia e tretë, këtë kërkes e kanë bërë nxënësit e klasës tonë. Fjalia e katër, festa tënde po afron. Dhe fjalia e pestë, ka ardhur vllai tënd. E kuptuat detyrën?
Të dashur nxënës, kjo ishte nisja mësimore për sot, lakimi për emrave pronar. Miru pafshim e suksese.